Pavendimarrje dhe vetëm 26 minuta zgjati mbledhja e Këshillit të Mandateve dhe Rregullores të Kuvend, ku që prej një korrikut diskutohet kërkesa opozitës për ndërprerjen e mandatit të deputetit për Olta Gjaçkën. Deputetët demokrat akuzuan majorancën për zvarritje të dërgimit të çështjes së gjykatës kushtetuese, teksa pati debat edhe për procedurën. Për gjitha ato shkelje që ndodhën në seancën e kaluar, juve do duhet t'i rikuperoni, jo vetëm për hir të Rregullores, por për hir të së drejtës së deputetëve për të bërë dhe për të ushtruar të drejtat e tyre. Të drejtën për të bërë pyetje. Kemi qenë totalisht në respekt të Rregullores dhe të asaj që kemi vendosur këtu për të dëgjuar. Dhe kur themi seancë dëgjimore, nuk parashikojmë pyetje përgjigje. Agron Sheja, i pozicionuar në krahët e Sali Berishës, pretendoi për faktet e reja që implikojnë Gjaçkën në këtë çështje, ndërsa kërkesat e dy kampeve brenda Partisë Demokratike u vendos të trajtohen në një. Se si ministra e jashtme mori një pasuri publike në përdorim me vendim të qeverisë në të cilën ajo vetë bën pjesë, duke përdorur kunatën e saj. Të gjitha këto profitime e tejkalojnë vlerën prej 1 milion euro. Kjo është arsye pse Gjaçka duhet ndëshkuar fillimisht nga gjykata kushtetuese me heqjen e mandatit dhe më pas duhet hetuar penalisht nga SPAK-u. Në vijim të seancës, debatet bën që kryetarja Lindita Nikolla të mbyllë mbledhjen para kohe. Po kush i vendos kushtet ti? Jo. Se do të mbrojë Olta Gjaçkën ta shtysh 2 muaj. Jo, absolutisht. Po si? Absolutisht. Duat mbrojmë mbarvajtjen konform rregullorit të Këshillit Mandateve. Ai ke njoftuar më zonjë. Dhe kjo që mbledhjen për sot e deklaroi të mbyllur. Partia Demokratike këmbëngul për dërgimin në gjykatën kushtetuese të kërkesës për ndërprerjen e mandatit të deputetit për Olta Gjaçkën, me pretendimin se bashkëshorti i saj ka përfituar statusin e investitori strategjik duke marrë në përdorim pasuri publike.